Prokuroria Speciale e Kosovës njoftoi të mërkurën se ka ngritur një akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë, duke akuzuar një serb që ka shtetësi të dy fishtë të Kosovës dhe Serbisë për kryerjen e krimeve të luftës gjatë luftës në Kosovë në vitin 99. I pandehuri akuzohet për pjesëmarrjen e vrasjes të 109 burgosurve dhe plagosjen e 108 burgosurve të tjerë, të gjitha të kombësisë etnisë shqiptare me 22 maj 99, në atë që njihet si masakra Dubravës, tha prokuria, thuhet në njoftim. I dyshuari, i cili identifikua vetëm inicialet e tij GM, aktualisht ndodhet në paraburgim. Ai u arrestua nga policia e Kosovës në dhjetor të vitit të kaluar në ndryshim për përfshirjen e masakrës në burgun e Pejes në maj të vitit 1999. Pak ditë para masakrës, NATO ja bombardoi burgun duke vrarë disa të burgosur në një nga sulmet e saj ajrore, që synonte të jepte fund luftës në Kosovë dhe të jepte fund fushatës se represioni të Serbisë kundër shqiptarëve të Kosovës. Më pas, personeli serb i sigurimit mblodhi qindra të burgosur në oborrin e burgut dhe hapi zjarr mbi ta. Është vlerësuar se midis 90 dhe 130 të burgosurve u vranë dhe rreth 200 të tjerë u plagosën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se si qeveria vazhdimisht mbështet shqiptarët në Lugin, dhe se është në interes të shqiptarëve që të fitojnë sa më shumë mandate në zgjedhjet parlamentare që do të mbajnë në Serbi më 17 dhjetor. Kurti këto deklarime i bëri gjatë vizitës së tij në komunën e Gjilanit. Ne si qeveri vazhdimisht po rresim buxhetin, i cili do t'i dedikohet shqiptarëve atje. Jemi dhe interesuar të mbështesim shqiptarët atje. Sa i përket zgjedhjeve, ne japim kontributin ton. Interesi është të jenë sa më shumë të përfaqësuar në kuvend. Nuk e di si do shkojnë këto zgjedhje. Serbia nuk është vend demokratik, theksoi ai. I pyetur nga gazetarët për deklaratën e ministrit Libur Naliu se Kosova është e përkohshme, Kurti refuzoi të jap ndonjë koment. Sekretari i përgjithshëm i NATO, Stoltenberg, ka deklaruar se NATO ja po shqyrton shtimin e përhershëm të trupave në Kosovë, pas situatës së krijuar së fundi në rajon. Siç ka thënë Stoltenberg, NATO do të bëjë çdo gjë që nevojitet për të ruajtur qëndrueshmërinë në Ballkanin Perëndimor. Tani po shqyrtojmë nëse kjo rritje duhet të jetë më afatgjate, nëse ka nevojë për kapacitete të reja, por deri më tani kemi ndërmarr hapa të rëndësishëm, duke shtuar numrin e trupave ton. Gjithashtu, u bëjmë thirrje dhe Prishtinës dhe Beogradit që të angazhohen në mirëbesim në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe besojmë se propozimi për asociacionin e komunave me shumë serbe mund të jetë një hap i rëndësishëm përpara për ta çuar këtë dialog në drejtim më konstruktiv, tha sekretari Stoltenberg. E sipas doktorit të marrëdhënieve ndërkombëtare Gura Kuçkuçi, Ballkani Perëndimor vazhdon të mbetet në terreni dëshirueshëm për ndikimin rus, gjë që e cila ka alarmuar dhe NATO-n. Pozicioni strategjik i ndërtuar me durim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rezultat një ndërtimi të kujdesshëm që ka zgjatur gjatë një shekulli. Ballkani Perëndimor nuk është vetëm një zonë e rëndësishme për Perëndimin, por gjithashtu një terren i dëshirueshëm për ndikimin rus. Dinamika e konfrontimeve gjeopolitike ndërmjet fuqive të mëdha sot po evolon në zonat e kritike të planetit. Në kohën e luftës së ftohtë, superfuqitë e epokës shpesh nuk përballeshin drejt për drejtë, por operonin gjithmonë në periferi të sfidave gjeopolitike, duke patronazhuar aktorë të ndryshëm në skenën globale të konflikteve, shprehet Kuçi. Ai thotë se NATO ja është vendosur me çdo kusht ta mbrojë stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Çdo sfidë në Ballkan sjell me vete ripozicionime dhe shfaqje të reja në rendin gjeopolitik perëndimor. Me pasojë të konsiderueshme, NATO është vendosur të mbrojë me çdo kosto stabilitetin në Ballkan, sidomos në Ballkanin Perëndimor. Deklaratat e Stoltenberg dhe çasja e fundit e Bashkimit Evropian për zgjerim në Ballkanin Perëndimor nuk janë thjesht shenjë angazhimit të tyre strategjik, por gjithashtu veçori të përgatitjeve për një periudhë potencialisht konfliktuale. Këto përgatitje përfshin dhe Serbinë, e cila duke orientuar nga këto plane, po shpreh vullnetin për të mos shkuar drejt në dialog të hapur me Kosovën, duke privilegjuar interesat e saj mbi aspiratat e bashkësisë perëndimore, shtoi doktor Kuçi.